Nuk është një arsye e mirë kjo për të shkuar në shtet fqinje dhe për të kryer një vepër penale, siç është vjedhja nëpër apartamente apo vjedhje të tjera. Nuk besoj se justifikon kjo gjë. Roga e ulët, se i bie që gjithë policat shqiptarë të shkojnë në Greqi në Itali për të vjedhur. Absolutisht, unë po them se është një ndër arsyet që shumë të rinj, si mosha Klismanit, një 27 vjeçar, nuk marrë këtë rrugë. Po, synojnë të ikin jashtë, po thua shumë, se kur thua shumë të rinj duan një jetë më të mirë, e ke fjalën për ata që duan të ikin jashtë Shqipërisë dhe duan një jetë më të mirë. Po jo shumë isa që të shkojnë dhe të përfshihen në aktivitete kriminale. Tani Martin, me që e njeh vetë personalisht, Klismani ishte i kënaqur me punën që bënte, çfarë thoshte në përditshmërinë e tij? Dhe është e vërtet informacioni që është raportuar në disa media që merrte her pas here leje, pra shkëputej nga puna me kohë të gjatë? Që shkëputej me kohë të gjatë nga puna dhe që merrte leje, ka qenë her pas hershme faktikisht. Kënaqësia që Klismani mund të merrte në punë, sa vite ai ka që punon, pra ka më shumë se 5 apo 6 vite që është në rradhët e policisë në Lezhë, nuk është si ishte shumë i kënaqur, faktikisht, e ka shprehur disa herë, jo vetëm Klismani, po unë kam shumë efektiv policiet në strukturat të ndryshme në fakt, që shprehin pa kënaqësi sa i takon pagës, kushteve të punës. Po këtë deshate më shumë për kushtet e punës apo për çështjen e pagës, pra nga ana e vlerësimit monetar, pra në para? Unë mendoj se janë të dyja faktorët, edhe paga, pra paga të ulta, po ashtu edhe pjesa e kushteve të punës, orët e zgjatura, të cilat nuk i marrin shumë sektor në policinë e shtetit, nuk i marrin orët shtesë, dhe kjo është një ndër arsyet. Unë nuk them që kjo është rruga e duhur që po ndjekin shumë të rinjtë dhe madje efektiv policiet, si Klismani, një 27 vjeçar i cili duhet që të ishte shembull në fakt për shumë të rinj, dhe jo të ishte një ndër persona që të merrte këtë hapa, këtë nisëm që rezulton pra që të ketë kryer një sër vjedhje, është paktën sipas raportimeve të medjave. Dyshohet, paktën për momentin. Akuzohet ose dyshohet se? Dyshohet. Po, por në insertin që ndoqëm thuhej që kishte disa sende, pra kishte çanta me sende, të cilat mund ishin pikërisht ato që ishin vjedhur.